لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. حسبنا الله ونعم الوكيل إليه النصير وإليه المرجعنا الجميع. Vllazën shumë të nderuam, te të respektuam, i falenderohem Allahut, ndihim e falje vetëm ati, i cili është i vetëm dhe është i veçantë. Na krijoi për të na sprovu e prej sprovave mësim me marrë të gjithë sa kemi mundësi. Por ne gjithmonë për hir të Allahut, duke qëndru drejt kënaqësisë ti, edhe duke synu gjennetin e ti, na duhet të arruim qëtsin edhe dashurin për hir ti. Për shkak se Allahu i ka planet e veta, edhe i ka mirësit e veta, edhe i ka begatit e veta, edhe i ka sprovat e veta. Por njëri u du të merë mësem, simin më të madh njërin këtë bot, qka i ndodh ati, është se Allahu Gjelle Gjelaluhu kërkon realitetin, sinceritetin dhe seriositetin prej ti. Kur shes zote se ti nuk bësh argati huj, me emrin e Allahu ti kemi fitu knatësin e ti, sa i ta fali menqurin, edhe më bazë kësaj, a i të vlerësan. Nëse ti e kuptan, me amën Zotit në iman, po dhe ta letësan, ti si besimtari Zotit, një njëri i cili ki identitetin tënë, edhe jetën në një vend me rëthonat caktume, du është i e shumë i menqur, ti letëzësh rëthonat jo vetëm mes fjalive, por ti letëzësh edhe në mes reshtave, edhe madje mes fjalive, sepse këtë Zotit kërkon prej teje, ka thonë Allahu me Kur'an, wa ma ja qiluha, illa l'alimun, nuk i morin vesh këto, vetëm ata të cilët e njufin thellësisht atë qka e kanë parasyve tyne. Allah është i madhë, ka shpresa për jetë, sëtë mas shumë të njerëzimi në veçanti, umeti Muhammedit a.s. ka nevoj me ju full njerëzve për shpresë, për menquri, për afërsi, sepse Allahu është ai cili kujdeset për jetën tonë, kujdeset për dinin tonë, kujdeset për Kur'anin tonë, kujdeset për shenjtëritë tona, është i madh. Edhe është shumë i kujdesshëm. Allahu thot me Kur'an mos e mendojnë zullumçart se Allahu është i pakujdesshëm. Ai është shumë i kujdesshëm. Ai wa ma kana rabbuka nasiya, nuk harran Zoti. Zoti është i madh. Mirë po kërkon prej neve të jemi shumë të kujdesshëm, edhe të jemi të maturi, sepse e kemi një mision për mbi supët tona, në cilën në asnjë rrethon nuk kujtoj me tjetërsu, përveç se çysh është, si në lehtësim, si në vështërsim, gjithmonë me paqe, me mëshirë, me rahmet, duke synuar të bukurin xhennet në dunjë edhe në ahiret. Vllazën, du mi kallëzu një ngjarje e cila ka ndodhur në kohët e lashta, që të morëm mësim gjithna prej asaj që ka përdu me thonë. Nisët në atë ku kontinenti evropian me kontinentin aziatik nuk kanë qenë të lidhur asi kurse është sot në përmet urës e Bosforit, fjale është në parandurinë osmanën. Edhe varkatari është a i cili i gronë varkës e lundranë barkën anijen e vogël, hypë me një njëri taksisaj, në atë ku për mi bërë pej një cepi në një cep tjetër. Edhe ai njeri i shkon një njeri cili e ka një juft gjëja shkencën, e ka një juft
Mirë po, plesht kanë thonë, njeriun shkolla insan nuk e bën. Ja, nuk e bën. Ti mund është me posë shumë diploma. Mirë po, nuk e nëse nuk e një zotin, e se një rahmetin e ti, e se një kudretin e ti, e se një mshirën e ti, ti nuk mund është me pësedu atë që zotin prej te e ka kërku. Kjo shumë rëndësi me kuptu njët, se eshe, njëri me shumë diploma, po për, po, për bolë së provove nuk din mu gjindë. Gjinshmëria i mungën. Edhe tu mënu duke unë bështet vetëm naftësit intelektuale, e duke harru përvojen faktiket jetës, mundet njeri me dolë qesharak. Edhe, hypin, ajo, anija e vogël duhet ka dolë me lundru, edhe anis ky cili posedën disa një huri, i thot këti cili për e lundran atë varkën atë anijen e vogël, thot ti, a ki thot një huri rrëth matematikës, qka të dinti? Vëllohi, thot, nuk di, unë e di ve sa bëjnë 2 plus 2, ma shumë nuk di ato ekuacionet, ato nuk i di. Thët një treta jetës, të pas ka ik, masi ti nuk i për një fshë shkencën e matematikës. Mas një ku e pepy, thët, po ti rrath historisa, dhe një shë, vëllohi, thët, pa jo ne lundru si jam, deti, ka kalu jeta, që shtu të lundru, nuk kam, thët një uri. 2 tretat e jetës kanë shku pështë. Mas një ku e pyt, po për geografi, dhe te, a din heshbre, po Allahoj, edhe që të u dhe di, dhe të ma shumë nuk di, më fort nuk kam njëri, dhe të kreti, jeta, pështë pas ka shku. Mas ku të mërin ka mesi detit, ngritën volt e detit, edhe po bjen në të tik jeta, me dis deti, nuk po ecë lundrimi ma. Ta shkyj cili ka lundru dhe ka pas anien, qatë anien e vogël, qatë varkën e vogël, pe pyt, thët, ti djetarë, thët, a din me në tu? Vëllohi, thët, nuk di. Thët, nëse i midis deti e nuk din natë, atër kjo është vetë varasje. Thët, e qëfar vlerë, e qëfar kuptimi, kanë një hurit e tua për geografie, për matematike, për historiku, nuk din, thët, me pështu vetë vetën tonë, ma se ti nuk din nëtë. Kejtë, thët, nuk po dit, ashtë kush po delë këtu majme që ma une që din nëtë, a ato një hurit e të diploma tua që i po pretendon se ti din, e tash kush ko me pështu këtu. Kështu është edhe jetë, vlazëm. Diploma e jetës është mundësia e artë me kuptu kur po jetën, ku po jetën, qëfar rëthon është jetu jetu, edhe për bolë kujti jetu jetu, edhe me qka po të rëthohet. E para, duhet njët njëri të ketë respekt, të ketë nërë, të ketë ftyrë, të ketë moral. Nëse këtu i posedën, me emër të Allahut, ki me posë bereqet, e ko me posë me në fatë, puna jote, ka me posë dobi dhe primtaria jote. E dyta, të dashurit e mi, duhet me ditë dhe një sen, badihova ti din, por nëse nuk e kuptan, rëthonën kur ti jetën, me qka balafaqohesh, edhe të njëtë në kutë mungojnë këto një huri bazike të jetës tone, ti mund është shumë ja huqë, e mu bon sebep për shumë e shumë araste, për cilat pastaj të dashurit e mi, dikur bëhet vënë. Por, sabri dhe gajreti, për të sunu të bukurin gjennet. Historia e botës është e vjetër, historia e dini të nështë, nuk është ere. Na duhet me bo sabër, edhe duhet mu lutë nga thëllësia zemrës për poqën e botës, për gjitha ta njerë cilët pa fajshëm, sëtë, balafaqohen me gjitha rreziqet e mundshme për jetesën e tyre. E tash, mundet njeriu aq thellë me gabu për një version caktum, cilën ti nuk mundesh me aqëllu, sa është të dashurit e mi i përëngjon sët ti midis deti, edhe të njëjtë në komës me ditë nëtë. Ati lypet nëtin deti për me shpetu jetën nëse ti balafaqohesh me fundusjen, e sët lypet me pas kujdesin i cili është sinonim i notit për balë këtyre stuhive shumë të rëzikshme, me në cilë e thotë balafaqohet jeta. Rune dinin të ujë, bëni duon sejzdë të juja, lutë në Allahum, pëndohën i prej mëkateve të uja, këthejën i Zotit, edhe lutë në për gjithë njerëzit padalem, edhe letë shërbej në tash,
ajo kulturë, ajo mësim, ajo qytetërim i madh që del pi Kur'anit ton, pi sunetit ton, pi haditheve tona, prej historisë ton, letë na shërbej mirësi dhe begati, mënyrë që mos na uheq urrejtja edhe xhelozia. E pas ka thonë njëri meqëm që ka hipoteza dhe ka i gajdhona që ai në fund e ka pranu fejnë islame, është ai që le e ka zbulu tre fazëshin e rrymës, për Nikola Tesla njëm të thonë, thuhet për të ka gajdhona të sigur të që në fund ka ro me shahadet edhe ka pranu fejnë islame. Për shak se njëri meqëm e ka shfletu Kur'anën në fund, une kam ledzu që e ka pranu islamin, e kum ledzu për ti. Ati që ka thët? Atë shumë thët, njerëzë sot bortin zamrat e ty në urrejtje, edhe bortin idhnime edhe gjeluzi, që me pas shëndru në energji, krejt bota kish më ndryqu. Kik bota, njeri kër është i natëshur, edhe je për parësi i natit ti dhe idhnimit ty, edhe të njëjtën ku e hup arsyen e ti, edhe veç egon e ti, ai kur nuk e qëllan. Ti tash nuk je vetë vetja. Ti je besimtari Allahot. Nuk ka njerës që nuk e din në realitetin. Nuk ka njerës që nuk e din arsyen. E mirë po vesh me përdor arsyen, edhe me vënu që atë mund në mullinin të unë, a shumë është vërëndësi. Arunë, mos lejojmë të na përdor kërkush për qëllimet veta, sepse gjithmonë popujt e vegjël edhe njerëz që nuk kanë përdorur arsyen edhe devotshmërinë e tyre për shërbimin e interesit kombëtar dhe fetar, ju ka shku për mulli të hujve edhe atyne që duin me bo keq e zullom. Zoti i din tanat, ati ku fshum falë. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allahu i din e ju nuk e dini. Zotin e kam dëshmitar se Allahu thot, ai do të na letësën, ai është pranë nesh, veç letë shërbejnë këto momente, këto rrethona, këtë gjendje kaotike. Të dashurit e mi, hadithi pejgamberit a.s. kur po ecë pranë Amar ibn Jasirit. Amar ibn Jasiri ka qenë njëri prej sahabive pejgamberit a.s. Para syve, për i flasë diçka për historisë, që është e vërtet, para syve e kanë egzekutu nanën, Sumeja, shahidja parë në islam, gjakun e parë, për hirë të Allah, Sumeja ka dirë, për hirë të Allah, që ka thonë pejgamberi a.s. Sabrën al Jasir, sabrë bëni o familje Jasirit, se Allahu është ajtë ju shë edhe ju ndihman. E tash, krejt umetit, derin ditën e kiametit, du të me morë yrnek, e me morë dua, e lutje prej kujt, prej yrneku tënë. Na nuk e na yrnek më të mirë, e më të qëllumë, e më të dëvlerësumë, e me kriterë precize që e për parësia rahmetit, mëshirës, se sa yrneku Muhammedit sallallahu aleyhi sallam. Allah i rujtë, falim dhe rishëm. Na bëne Allah nuk po mujë ma shumë në zotë. Zotë e din, elhamdullat që a e din, për gjithë dhe për gjithë. Alhamdulillahi wahde wa salatu wa salamu ala men la nabiyya ba'd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka fil alamin hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahlan. Vëllazër, para se me përfundu, du pak me ju ngushtu, na kena pas edhe kena një gjematli i cili para dy muaj dite
është aksidentuar dhe ka mbet për momentin i paralizum. Ai është talebe jun këtu në xhamin Çipulit, baba i tij është xhamatli jun i rregullt. E djalin është dërguar për trajtim në Stamboll, në Turki. Krejt xhamiat e Mitrovicës sa di hemi organizu me qitë postoqin për ta. Prandaj, krejt kanë më ndimu, e në duhet xhamia jonë me kalëzu vendos meri, sa e është xhamatli jonë. Unë e kam shku në dhëmë intenzive në Prishtinë, këtu në që ka u ka e kumë pohë para një javë. Edhe ju ka bo selam tonëve. Një tjoli ri 5 vakle. Edhe në rëhort punës, është rëtullu, është aksidentu. Pra ndaj, i lutë në prirë të Allahot, sa të keni mundësi? 50 cent, një herë, dy herë, 50 herë, sa të keni mundësi? Për hirë të Allahot. Ta ndihmojmë nashtë atë në zëti, me metodat të reja që i kanë mjekësia turke atje, me aftësu, e që Allah zëti ja këthën komët, e ja mundësën prapë me shiju jetën e vetë. Zëti, në ndihmojmë, Allahot, në mbështet e në përkraft, a je din, e ju nuk e din. Thëtë Allahu me Kur'an, wala tahinu, wala tahzanu, antum al-a'launa in kuntum mu'minin, mos u shqetësoni, mos u ngushtoni, se ju në më të naltët nëse ju në besimtar. Haxhi Muharram Therrëj Kameti, në qofa që përthën.